Në shkup hapet qerdhja e fëmijëve që u dedikohet të punësuarve në Ministrinë e Financave të Maqedonisë, kurse për fëmijët e qytetarëve të rëndomt nuk do të ketë vend në këtë qerdhje. Është planifikuar që fillimisht të regjistrohen 40 fëmijë, numër ky i cili mendohet të jetë i mjaftueshëm vetëm për buxhetoret e vegjël. I pranishëm ishte edhe vetë ministri Stavrevski, i cili tha se ky projekt u realizua në të mirë të punëtorëve, që ata të ndihen më rehat gjatë punës, duke ditur që fëmijët e tyre janë afër dhe të sigurt. I tokë më ti e pritshini, za ti e vraboteni... Pikërisht për këto arsye që këta punëtor të ndjenë më mirë dhe të jenë në gjendje që të mbarojnë me produktivitet dhe tyrat e tyre, erdi ideja se është nevojshme për të ndihmuar ata që janë më afër fëmijeve të tyre dhe fëmijet e tyre të kenë kujdesin e duhur. Të punësuarit në këtë ministri, thonë se hapja kësaj qerdhe afër vendeve të punës, ka qenë domosdoshme dhe se do të aleksoj brengën për fëmijet e tyre gjatë orarit të punës. Prinderi gjithashtu thonë se kjo vend është ideal dhe se qerdhe i plotëson të gjitha kushtet për strehim dhe ushqim ditor. Mua me të vërtet më pëlqen, në mënyrë që fëmija im do të vi këtu, është ideale për prinderit të cilët punojnë gjatë ditës dhe e di se fëmija e ti është afër. Prindër gjithmonë do të jetë në gjendje të vizitoj ose të jepë ndihmë fëmijës në qoftë se ka ndonjë problem, të jetë në gjendje të reagojë më njëherë. Kupshti i fëmijëve është një vend i mirë, vend i bukur, bashkë për ballë punës, vend i jashtë zakonshëm. Unë mendoj se nuk ka qerdhe më të bukur. Objekti i Ministrisë së Financave njihet si një ndër objektet më luksoze në Shkup. Të njëjtin fat do të kenë edhe fëmijët e të punësuarve në këtë ministri, për të cilët është ndërtuar objekt i ri për trajtim ditor të fëmijëve me kushtet e nivelit evropian.